الحمد لله الكريم الرحيم الرحمن العلي العظيم العزيز الحكيم المنان، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ونصلي ونسلم على أشرف الخلق وأكرم الرسل نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. اللهم أفلندرم بيتين ديهما مشير وزيم دفالي برمقات التون أكرقيم Mbi pejgamberin ton Muhammedin salavat e dërgojmë dhe dëshmojmë se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut, dhe dëshmojmë se Muhammedi alayhi salatu wassalam është robi dhe i dërguari i tij. Allahu e dërgoi me shpallin e fundit Kur'anin famëlart, udhërfyes për jetë të lumtur në këtë botë dhe për lumturi të përhershme në ahiret. Fjalët më të vërteta janë libri i Allahut, uzimi më i mirë në këshillat e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu subhanahu wa taala në Kur'an e përshkruan këtë umet duke thonë: "Alladhina yattabi'una ar-rasul, an-nabiyya al-ummi, alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-tawrati wal-injil." Ata të cilët ndjekin të dërguarin e Allahut, pejgamberin i cili nuk dinte shkrim lexim, të cilin e gjenë të përmendur edhe në Tevrat edhe në Injil. Cila është cilësia e këti pejgamberi që Allahu e përmend në vazhdim? Ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. I urdhëron për të mira, për veprat e dobishme dhe i ndalon nga veprat e këqija. Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa layon gjërat e mira, të këndshme, të dobishme, dhe i ndalon gjërat e dëmshme që nuk ju bëjnë asë si dobi. Prandaj, këshillat e pejgamberit tonë Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem janë një gjërë ndësishme që ne si besimtar duhet të pranojmë si pjesë të fesë. Një bashkësi, një umet, nuk ka mundësi me qëndru në rrugën e drejtë, nuk ka mundësi me qenë solidar me një tjetrin, nuk ka mundësi që me qenë prej umeti që e këshillon njëri tjetrin, nëse nuk u përmbahemi këshillave të Resulullah sallallahu aleyhi wasallam. Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam ka thonë: "Ed dinu nasiha." Feja është këshill. Prandaj, sot do t'i përmendim disa mënyra se si i dërguari Allahut i ka këshilluar muslimant, me qëllim që të forcohen lidhjet, të përmisohet gabimi, që të bashkohen muslimant dhe të largohen nga jo që e dëmton njeriu si njeri edhe bashkësin si bashkësi. Se mëkatet, veprat e këqija janë ato të cilat të dëmtojnë shoqërinë, po ashtu e dëmtojnë ardhmërinë e njeriu si njeri. Në botën tjetër ne gjithë dim se të ballafaqohemi përgjigje para Allahu subhanahu wa taala. Dhe ajo përgjigje do të jetë lidhur me ato që e kemi vepruar në këtë botë. Prandaj, nëse në këtë botë gjendet dikush që na këshillon, që na porosis për vepra të mira, ne duhet ta falenderojmë Allahun që na e ka mundësuar që ta kemi një shok i cili na këshillon, na orienton drejt asaj që është e mirë dhe e dobishme, dhe na largon nga rruga e devijimit dhe e humbjes. Sepse me të vërtetë, në ditën e gjykimit shumë kush ka më thonë: "Ya laytani lam attakhidh fulanan khalila." O mjerë për mua, si kur mos ta kisha pas dost filanin. Cilin filan? A i cili ja largon nga rruga e drejt dhe nuk e afron pran Allahu subhanahu wa ta'ala. Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam binin të kaj shokët e ti ashabët e zjedhur dhe e pytnin: "Ja Rasul Allah, na këshilo, na porosis me ndo një gjë." Prej porosive dhe këshila dhe të pejgamberit alisam ka qenë: "La të gëdab, mos u hidhro për një person." Tjetit i tha: "Alejke bisaum, fejnehu la idlele." Të këshiloj që të agjerosh, sepse nuk ka vepre cia mund të barazohet më agjerimin. Tjetit i tha: "Të porosis që të falis namazin në kohën e vetë." Tjetit i tha:
kujdes imanin dhe bindjen ndaj Allahut subhanahu wa taala. Këto këshilla kanë qenë varësisht nga gjendja e njerëzit i cili ka kërkuar këshill. Prandaj do ta shohim se me urtësinë e vet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i ka dhënë më tepër rëndësi imanit dhe bindjes. Nëse çështja ka qenë rregull me imanin, e ka paralajmëruar që të mos bën vepër e cila është shirk, që ta barazosh dikën me Allahun subhanahu wa taala. Po ashtu i ka dhënë alarm, edhe e ka alarmuar që të mos bën mëkate, të kryen obligimet që i kanë ndaj Allahut. Po ashtu nëse ka nevojë, e ka nxitur në vepra vullnetare, nafile, sikurse është rasti ku i thot njërit tut'imu at'am wa taqra'u as-salam ala man 'arafta wa ala man lam ta'rif. Kur e kanë pyetur cila çështje për islamin është më e mirë, tha që ta ushqesh dhe t'i japish selam atij që e njeh dhe atij që nuk e njeh. Do të thonë ta ushqesh atë që e njeh dhe atë që nuk e njeh dhe t'i japish selam atij që e njeh dhe atij që nuk e njeh. Po ashtu ka pas raste kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vet e ka nis këshillën ndaj shokëve të tij. E tillë është këshilla që e jep Muadhit radhiyallahu anhu. Kur e kap një ditë për dorë dhe i thot: "Ya Muad inni uhibbuk." O Muad, unë të dua ty. Pejgamberi thot: "Të dua ty." Ky thot: "Bi abi wa ummi anta ya Rasulullah." Qofshin kurban për ty baba dhe nëna, o i dërguar i Allahut, edhe unë të dua ty. Atëherë i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "La tada dubura kulli salatin an taqul." Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadik. Mosele që në përfundim të çdo namazit të thuash: O Allah, më ndihmo që të falenderoj, më ndihmo që të përmendi dhe më ndihmo që të adhuroj në mënyrën më të mirë. Po ashtu është rasti Ibni Abbasit radiallahu anhu, kur pejgamberi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i thot: Ja gulam, inni uallimu ke kelimat. O djalosh, po t'i mësoj disa fjalë, mbaj mend dhe ruaji, sepse të bëjnë dobi. Dhe i thot: Ihfadillah yahfadh. Ruaja Allahun, Allahu të ruan ty. Ta'arraf ila Allahi fi ar-raha, ya'rifuka fi shiddah. Njohë Allahun kur je në rehati, Allahu të njeh në vështirësi. Wa idha sa'alta fas'alillah. Nëse kërkon, kërko prej Allahut. Fillimisht kërko prej Allahut. Drejtoj Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, nëse kërkon ndihmë, kërko prej Allahut. Pastaj po ashtu është njohur rasti Ibni Omerit kur i drejtohet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: Ja Abdullah ibn Umar, o Abdullah i biri i Omerit radhiyallahu anhuma, kun fi dunya ka annaka gharib, qëndro në këtë dunja sikur je yabanxhi, sikur se je gurbeçar, përkohësisht je në këtë dunja. E u abiri së sebil, ose paramendoje vetë vetën si kur je kalimtar, je të kalu në për ndonjë vend. Kjo është, këtë në këshida të Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Plot mëshirë, plot dashuri, plot butësi, plot dëshirë që këta njerës të shpëtojnë në këtë botë dhe në botën tjetër. Një prej këshida të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, të cina e ka përmendën dhe të cina të ta përfundoj këtë hudbë është. Një ditë thot: Men ja'khudh minni hadhihi khamsi khisal. Kush prej mu i merë këto 5 cilësi, fe ja'melu bihinne, edhe me pronë si pas tyre, e u ju allimu hunne gajrehu, fe ja'mel në bihinne. Kush i mëson këto 5 cilësi, edhe me pronë si pas tyre, ose ja mëson tjetër kujt, edhe ata me pronë si pas tyre. Këtu e shojmë se Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem i kanë zitur që ashabët ti përcjedhin më tutje këshillat e Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe çështja e parë cila është: Ittaqi maharim Allah. Ebu Hurejra përgjigjet dhe e pranon këtë këshill dhe ka përdor Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ja dhe ja numëron këto 5 cilësi. 5 cilësi për të cilët ne po ashtu kemi nevojë. I thot: Ittaqi maharim Allah. Takun a'bada an-nas. Ruaju prej gjërave që i kanë ndaluar Allahu subhanahu wa taala. Ki më qen robi më i dalluar i Allahut. A'bada an-nas. Më i devotshëm, më i përulur ndaj Allahut subhanahu wa taala. Pastaj i thot: Irda bima qasam Allahu lak, takun aghna an-nas. Knaçu, shprehe knaçin me atë që ta ka caktuar Zoti i gjithësisë, do të jesh njeriu më i pasur. Knaçu me atë që ta ka caktuar Zoti i gjithësisë. Allahu xheleshanu nuk ka me ta marr shpirtin, nuk i me u largu nga kjo dunja pa e hangër, pa e pirë,
Po atë fundi që Allahu ta ka caktuar prej riskut, Pastaj i thot: "Ahsin ila al-jar takun mu'minan." Sillu mirë ndaj kuishis. Shikoni, kuishia i afërti, atë që e ke afër pranderës tënde. Bëhu bamirës, sillu mirë ndaj tyre. Do të jesh besimtar, Do të thon këtu e vënë në pyetje. Ky person i cili nuk është me nuk ka sjellje të mirë ndaj kuishis, a është besimtar apo nuk është besimtar? Pastaj thot: "E hibbe li nasi," e katërta, "ma tu hibbu hu li nefsike, të kun muslima." Duaje për muslimanët, atë që e duan për vetën tënde, kime qenë musliman. Kime qenë musliman i nështruar ndaj Allahu Gjereshan. Dhe pastaj në fund i thot këshilla e pest: "Wala tu këthiri dhahike," mos e shpeshto shumë qeshurin, qeshjen, mos qesh shumë, "fe in në kethrat e dhahki të mitul kalb," sepse të qeshurit të shumë, e vdesin zemrën, Jo rastisht Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, ta kishit ditë ju atë që e di une, ma shumë do të kishit qarë, se sa të kishit qeshur. Prandaj, Allahu Gjereshanu e lusë, që të marim përfitim nga këto këshillat e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhe ta dim, se ai cili e ndëgjon dhe e zbaton këshillën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka me fitua dhe në këtë botë dhe në botën tjetër. Ai cili ja këthen, shpinën dhe nuk e pranon këshillën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, gjendja e tij nuk është për t'u lakmuar as në këtë botë e as më pa aq më pak në botën tjetër. Allahu na lut që të na mëshiron, që të na udhëzon, që të na drejton në rrugën e drejtë, që të na i fal gabimet që i dim dhe që nuk i dim, dhe të na bën për atyre që e këshillojnë njëri tjetrin për hir të Allahu xhaleshan. Ashtu do ta ndërtojmë një bashkësi e cila është bashkësi e cila i nështrohet, i përullet, i bjen në sesh dhe Allahu Gjereshanu, dhe kështu Allahu ka me ngrit. Ku një popull përullet për Allahut, Allahu ka me ngrit atë popull. Po ashtu, mos ta haroj, jemi në fillim të vitit shkollor, jemi pregaditjet për vitit shkollor. Po e shoh se shumë prej muslimanme, siku nuk i intereson ardhmëria e fëmijët e tyre, siku nuk i intereson për arsimin e tyre dhe për aftësimin e tyre. Ta dini të ndërruar vëllezër, se ndërtimi i shoqërive dhe i qytetrimeve dhe i civilizimeve fillon prej arsimit. Nëse ne nuk investojmë, nuk angazhohemi për arsimin tonë fillimisht, pastaj për arsimin e fëmijëve tanë, atëherë ardhmëria nuk është aq e bukur edhe aq e mirë. Prandaj të kemi kujdes, të jemi pranë fëmijëve tonë, të kujdesemi për ta, të interesohemi për mësimin e tyre, të ndihmojmë edhe kështu inshallah të ndërtojmë një shoqëri me të cilën është i kënaqur Allahu subhanahu wa taala, sepse jo rastisht urdhri i parë ka qenë ikra, lexon në emër të Zotit. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikri al hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.